E kam vesh një pyqje vetme. Pse me pastru nuk është aqë lejta dhe aqë e thjeshta me bu ushqim? Se di, ka që si sa dhe qena të pastru që thonë kështu general ose krej që pje në roj, edhe prap së pëmbarojnë, duhet më shkatru në krejt, po shqipës dhe të tashë në kafunde, po kjo është ashtu se pse unë nuk arita që sot me ingjizu shumë sene, përveç iftarit, cilet për me morë një pëshim prej krejt ati pastrimi tash, okej, se përboj on, kam bu një gjell, qorb, një mek, që është doni mi thonë jo, e cila është prej qepve, karota, speca, mishi blum, pasoli kuq që vjene për do kështu kanoqa, është djek spak të knoq, edhe sajtës domatës, të në një sajtës me hullë domatëv, irëza ndryshme, të mdukë të qaq, të në ona që të kam po pak pilav, me pavlak për mi, salata dhe sene tjera. Edhe mui me thonë që edhe pse kesh e lotë, më minë e që e fillova me po ushqim, flutruva. Flutruva, që sa bukur është me po ushqim, dhe përsa e kështë se sa katastrofë është me pastru. Po është edhe një problem tjetër se edhe pse normal pritoj me pastru, prapë së mui me nejtë pa pastru, se nuk mui me po ushqim, ose me ngatu, në qofë se e di që shpia është të lovi ose është e papastrume. Edhe ndoshta edhe kjo është arsye sepse ndonjëherë vonona pak tu gatu se e bëj një sen, do të më pastru që të, se nëse e shoq atë, s'muj më koncentru të kjo tjetëri sen që jam të bëkë. Po, nuk e di asat. Gjithashtu është një diçka qëtë që më ka po që një kod gjatë, për më thonë të një trejavën ashtë të, pëse di që shto prafësisht, më ka tho që kjo pisa që të, për përbaj jam të ly me një krem bekutan, po nuk përbën kur gjo heq dobi, që që menova që du të më shku deri më barnaturë, se ndoshta dhe, ah, të ligo, më qyre, ndoshta po më ngëda e vitamina, diçka se në marë qëto se kam pasur në asë një herë këto, se di këta shofëni. Dhe, kurse të ashtë që mësë më bëshë shumë boring në kjo video, kam e bëhë të qka, kina me Ngjyrosim bashku. Kina me Ngjyrosim nga për aty dhe figurat që kina trepu bashkë me Erinën. Po këtë herë, në e dëmëta, po këtë herë, herën e porë kam e fillu me Gjaminjen, përshka këse Erina atë tjetërën bëdoj me Ngjyrosim bashkë me mu, po për momentin ajo nuk më të marë, se kanë arës të minta gjallarëve të me dhe janë të rrujt bashkë atje. Po, tash përfilojna. Me cilë ngjyrë me fillu... Përfilloj me ngjyrë kalkër të mbëllë, përshkak se se një porë që përdu me bu është nota. Nota. Qili notën, për nuk paska. Ok, nuk e di ku e kuatë paletën që në ngjyrat, kështë që përmarë të një kartan, vogël, edhe këto kam i vendosë ngjyrët. Se paska të hapë të heqë. Që kjo është një njështë më mirë, qërë? Si ato aerokrimat që i kino hongur kërinë në konë fëmi, që janë konë që shto e që që këto, edhe të në më dëshke me hongur kështu se kështu e vendosë në gojë për pak. Bismillah! Buko për të gëndjyra? Qështu? Dukush për juve më ka shkrujt një tukë që a ka mundësi me bu një question and answer video, edhe të marrë presu se janë edhe disa pyte tjera që i shoku pas kohë që i bojnë për komente. Mendova që ban, po thash me prit edhe pak, po ju mundi mi shkrujt pyqet në qofë se dëne, pas ta në fund të më ledhi krejt, edhe me një video, jo pojnë edhe më thënë nëj kështu nëj video të qëkurt, me question and answers, pëse jo? Pjesë me të kaltëri të mbarua, ta është dhe isat të i dhe të kjo, më përshkoj me mërë kofës, a është të përtu mërë dhe dhe kohë e kofës, tjo të rëgoj shpejtës si përduket. Qështu? Ups, prap. Jo, okej, halo prap. Këtë më një. Qështu? Kjo kur të i dhe të më taman e pi kofën dhe pasaj edhe vazhdojnë. Ah,
pasta, një, dhe dhe tre. Kështë të djarë? Ati o bëjë një pytje? A këni bëjë me hile dhe i tashit? Jo. Jo, na që shumë pak? Vesh një herë. Vesh një herë, një. Qëndrej, djarë? A për që ka një herë? Edhe më si gjuni topat që më sobroni. Kofën e përnëm kote, tash të kemi edhe një biskut edhe përshkojun. Të marrë basu se dhe dje s'kam pas kafe, ta shkirësht me me thonë që mujna me vazhdu me një mendje më të kvjallt edhe mama qartë, ju qartë, të qartë, më nejse, hallo s'ko këna kvjallë mirë, e vishë ta përvejtë për këpër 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 Këto ari ta më gjëllu të shkaq, përshka këse ta është këna më bu gati menin me shku në qami. Normal e i kam kukon asë njëherë namaz në otë, kështu që kam kukon hira e parë për to, se tira heru kukon në shkull, kurse përshka këse son të është e premte, është okej ta marë ato me veti. Dhe sot më falën e di ju koni video pak, ju pak po pak si shumë mërzeqme se s'kam bu gati kur gjo heq. Po sërëzërë që s'kam pas kohë dhe më konë shumë e lodhë, po nëjësër edhe pas nëjësër janë do sanë tjera, nëjësër për shambullë kam shumë një prej fluktë. Se sa kam një prej, nuk e di halosë me sigurët, si gjofë shpresa që kam që kjo video, ka lëfisa më bukur dhe shqime, praf nëjësër!